edhe zotin Arifi, që sigurisht e she jo nga Europa, po nga Kosova, po themi, këtë lajm të mirë, i shumë pritur, besoj, zoti Arifi. Çfarë efektesh afat shkurtra do të ketë, se afat gjata, sigurisht, mund të lidhen pak edhe me pjesën e diplomacisë edhe me përparimin e Kosovës drejt bashkimit e Europiana, por nuk e di të gjitha ato kërkesa objektiva për të bërë pjesë e NATO-s e tjerë e tjerë. Po afat shkurtra, si mendon do të reagojnë qytetarët e Kosovës? Po, është lajm shumë i mirë, edhe pse shumë i vonuar, por për qytetarët e Kosovës është jashtëzakonisht shumë pozitiv, sepse qytetarët e kanë pritur jashtëzakonisht shumë mirë, në kuptimin është një entuziazëm jashtëzakonisht i madh për të dalë, për të shëtitur, për të parë Evropën dhe për të kuptuar shumë gjëra. Por në planin afatshkurtër kjo do ishte, në planin afatgjatë mendoj që ka një rëndësi të transformimit shoqëror në mënyrën se si është menduar deri tash apo si është konceptuar deri tash Bashkimi Evropian, sepse ajo mund të ketë reflektim të brendshëm në zhvillimin e politikave tona. Pra, në farë mënyre është mirë për qytetar, por jo për qeverinë, sepse qeveritë zakonisht që nuk janë shumë demokratike apo që kanë probleme me zhvillimin e politikave publike, nuk kanë shumë dëshirë të kenë qytetar të lirë, sepse andaj duhet të jenë, si më thënë, të punojnë më shumë që të zhvillojnë politika të rritë transparenca, llogaridhënia etj. Etj. Pra në farë mënyre është një kërshëtim i të gjithave, por në fund të ditës përfiton, do të përfitojë edhe cilësia jetës, sepse qytetarët që do kthehen nga Evropa do ta kenë një tjetër kuptim për jetën, për llogaridhënien, për politikën etj. Etj.